tani ti Ilnisa Agolli. Tjetë herë pare fundit që mua më përmend familjen. Riktu, riktu, familjen mua nuk ma përmendo ti. Dhe një herë ta përmendësh, do ikës nga të janë. Ti zonjë nderuar, hera pare fundit që më përmend familjen. Kaq, femër e pështirë. E pështirë, që së një kufi, për famë, e pështirë. Këthe shpinën për të mos në gjutë vërtetën, femër e pështirë. A ke cigare, që japim një cigare? Do në cigare. Se japim. Zdua zjo. Ajde, pijin cigare, hajde.